بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآخرة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه أجمعين. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فلدائم الله عز وجل صلاة وسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. فهم كوبردين إن شاء الله duke parë bashkë të trupa e ndryshme që ne mësa pejë Ameri sallallahu aleyhi wa sallam që përdojnë gjartësit ditës edhe namës e një muslimon. E kina artë kapitulli dhikri para fjetjes, para gjumit. Normalisht, muslimoni edhe kur është, më thonë, edhe ditën aktivitet edhe ndarë për të më fjetë, e bashkë më ishtë duhe në fardabur në përmandjen Allahu asë vë qëtë. Edhe para se me fjetë, është të përqyshme me fjetë me abdes, në që më mu me fjetë me abdes, në që janë pasër, se vëndi e dyre që fejtë me abdes është i matë. Një hadith sa pejnë Ameri sallallahu aleyhi sallam, të regonë se njëri i cili flenë me abdes, me abdes, me fjetë me abdes, një me lekë i rritë të kohë ka ti dhejnë me njësë dhe e rrune, pra pasë o shumë për në që. Pastaj pasi ne të flenë me abdes, para se shtrihemi në krevatin tonë, duhet me shkunë sënët i pejgamesës, është me shkunë në rëfanë venin këtë në me fjetë, sepse nuk i dihet se qka ka pyrë, me thanë, gjatë kohës kërënjeski në qenë. Edhe me ushtri në krahën e djastë, që shtë në kam su dhe ka vërru pejgamesës, sallallahu aleyhi sallat i fili, e shkundre krevatin e ti, shtrihej në krahën e djastë, vendosë të dorën e djastë, të dihet poshë fasis në gjithë. Dhe duke ushtërin dhe zonë të ndo parë që pa i marri maralë si pas librit, pa mërësisht se rrata për tishtë e nërshë dhe më nërëshë. Për shani, për ushtërin dhe pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, bëndë doanë, bismi këllë ahumme në nëmë të vërahim. Që dhe me thanë, o zotë me emë në tëmë në fanë. Vdes, me emë të në vdes dhe me emë në tëmë gjallë. Dhe në të për ushtërin dhe pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Në ka tërkun hadithë të safë i dërgumë Allahu sallallahu aleyhi sallam se kur të ullësht kravat për para se edhe të shtrimesh ullësht mej edhe i bashkën dytur të uja pra në bashkën formën e doas edhe lezat tre herë sërën i klas tre herë sërën i felik tre herë sërën i nas pra tre herë kullë Allah tre herë kullë audhu të rabin felik dhe tre herë kullë audhu të rabin nas. Gjithashtu, kur shkojmë me fjetë me lezu pa tjetër, ajetër kursi. Ajetë më të mafë në Kur'anë e Kamilar, ajetër kursi. Pra Allahu la ilaha illa hua l'hayu qayyum deri në fundë që e dini ju. Për cili, pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, ka thënë hadith sa'a, kush e lezën ajetër kursi kur vjen me fjetë, aje është imbrojtur, për e Allahu azze o gjerë dhe nuk i afrot ati asni shëjtan dheri në hakim dheri në gjithë. Jo e di një rasin e Ebu Hurejre sallallahu anë që ka qenë duke rrujt zekatë e muslimat dhe i ka arë një përsa një panjohës në të vjallë dhe në zekatë e muslimat dhe e ka ka dhe i ka thamë pa tjetër të qëjtë për i gëmbejti sallallahu aleyhi sallam a i ka thamë aman se jatë fukara kam familje shumë. Në kam të një shumë rrë dhe është duke, edhe e ka shkurë të vërrejtë. Në atën e dytë, i njëti përsonë, prapë duke bjallë zekatë e muslimat dhe, i të të shqipat jetë të qekë të pejgamberi, se Allah në rejtë sëllëm, e prapë i duke dhe prapë të, e buhari rrëdhe vlapën, po, gjdo në atë që i vinë dhe, po shkondëm në gjithë e buhari rrëdhe pejgamberi, se Allah në rejtë sëllëm, i dërgumë i thosht të po, do të vim prapë nësë në rama, dhe i ka ome dhe natën e tre. E njëti përsa, duke vjetë të e rëzekatë i muslimat, e ka kapë të bukurere, a dhe Allah ma, e ka kontë të shqipë, pa tjetë do të qëjtë pejgën për jesës. I ka thënë, aman mësë më qëtë, se do kësoj të shka me shumë të lere, fërshë mësë më qëtë pejgën për jesës. I ka thënë qërë se e zhamë të lere, kur shkërsh me fjeti, ka thënë, edhe e ka shku.
أبو هريرة أشكوت بيجامي أستاذنا إذا كان أشكوا يا أبو هريرة براك إذا كان كويا رسول الله شاطا إذا كان يا رسول الله مساجد كوش كوش مثير تكما يتكرسي نو تفرون شيطان جل من جس فبيجامي رسول الله عليه وسلم أيش أيش من إشتار فوقي دراس تكسان فرتي فبيجامي رسول الله عليه وسلم إذا بيجامي رسول الله إذا بساجد من إشتار فوقي دراس تكسان فرتي فبيجامي أي تكرسيس كل بيت مثير إلا أردون شيطاني من أمرون الله عز وجل لا شيطاني دير من جسم جيدا شتو كل دين مثير مش مهم ما يكون ما تكون أيضا تكون بسورة بكر آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه دير إنسان إيو ديني سآمن الرسول تدو أي تكون بسورة بكر يعني بري تري ثلاثة بشاء الله عز وجل يكذان محمد صلى الله عليه وسلم وكان profeti محمد صلى الله عليه وسلم وش إلى زمن كان تبيع يد برامي أتا تبيع يد الدنيا توين بربرو يعني وش إلى زمن برامي تبيع يد الدنيا توين بربرو فدعاء شو إن شاء الله بمنور بمارة ما في إشتا إلا تشي فردسي جمعان دي إدين تو كا دعاء جي برمان بسمك الله من أمير وحيا رأوزر شتاك معنى من طال الزاز معنى من طال يسوي جيدا شكو كل دين مفيد مثلا تريد تتره سبحان الله تريد تتره الحمد لله تريد تكتر هي الله أكبر ذكر البروفيت محمد صلى الله عليه وسلم ليد مكتو تسبي مي باكر بيش مفيد كتر موسى عايز يبان بالديك وربيت مشتراف ندي اشتمامي البرتاس اصاد كيت شربتار شبان të dikër, e thamë kur vjetë në fjetë në shtrazën e ti, është ma mirë për te se sa të ketë shërëtor, jo e dini, këtë rast, e ndohë, në thamë, në vajzën e pejkën vejtë, sa dhe në Fatimën, rrët e Allah, anha, e cila, lodhe shumë, pre e mërëshime dhe shumë, të se kishtë e brandë shpis, edhe e shpis, i kërkon babësëve, pejkën vejtës, mi zjetë një shërëtor për me e alecu pa kumë të shpis. Pejgamberi sa sa e sa ti kish këtë, a tregon ti diçka që thon një se sa shërtori, kur ti shkë fjet, thuaj tre u tre as vana, tre u tre herë, alhamdulillah wa tre kat herë, Allahu akbar. Dhe pas saj pejgamberi sa Allahu sa kim da punte grave se janë brenda shtëpis, punte brava, punte shtëpis janë grave, në sa fund janë punë e burrave. Dhe formë janë të thënë, situata pejgamberi sa sa. Grave. është një dua të cilën tu nuk po e gjej, do thënë një dua që ka vlerë të madhe shumë kur të vinë në fjetë, me i thënë Allahu Azza wa Jalla, ja Rabbi, e kam kthyr fytyrën time nga ti, ta kam dorëzuar shpirtin tim, çështën time dhe shpirtin tim. Nëse e merr mëshiroje, e nëse e rikthem, ruaje si që ruan dhjetë të tuaj të mirë. Dhe me thënë, kam besuar librin që ke zbrit dhe pejgamberin që ke dërguar. Eshhadu an la ilaha illa Allah wa eshhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kjo është e mira dhe me e mëllë, dhikri për dhikë me fjetë. Lini me të kushën thëtë, dhe nga me nësën ka përbëdur, në mëse për këtë falje që në mësh prej Allah e zërruzë. Kuha, kam për të të Allah në shkëllë, edhe në e mëllë në shkëllë në kohë, edhe i të shka fundë, në që në hapën të kjo kohë, lini me anërë, që shkëllë njërzit, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se amrat e mira janë prej Allahut, në anë të dëshirën nga fëmijët e shejtanit. Nëse ndodh të thonë që gjatë natës, gjatë gjumit tonë, shikojmë dhe një anë të frikshme që na shqetëson, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu mirëmo 5 gjëra. Që anë e para, ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
وجودنا يا رب في براون مايس هذا مثلا عاوز بالله من الشيطان الرجيم وبس ليش هذا من روك راون يوم أكتر شيء كان من نايك راون تيتر هذا كذا ما سمعت ترى بوكوي أتمنى هذا تيتر بتشيت كذا الجيم وشو كفاية ما زمان الله يشكرك الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله